Sekretari I përgjithshëm I NATO-s Jens Stoltenberg, duke folur për samitin e Washingtonit që nis nesër, tha se mbështetja për Ukrainën do të jetë detyra më urgjente e NATO-s. Unë pres që krerët e shteteve dhe qeverive të bien dakord për një paketë thelbësore për Ukrainën, tha Stoltenberg. NATO do të marrë përsipër koordinimin dhe ofrimin e shumicës së ndihmës ndërkombëtare për sigurinë me një komandë të udhëhequr nga një general me 3 yje dhe disa qindra personel që punon në selinë e NATO-s në Gjermani. Dhe në nyjet logjistike në pjesën lindore të aleancës, tha Stoltenberg. Ai shtoi se aleatët do të bien dakord për një premtim financiar për Ukrainën dhe sa ai gjithashtu pret mbështetje më të menjëhershme ushtarake për Ukrainën. Më shumë marrëveshje dypalëshe sigurie dhe puna për ndërveprimin e thelluar ushtarak. Sekretari I përgjithshëm tha se të gjithë këta element përbëjnë një ur për antarësimin në NATO dhe një paket shumë të fort për Ukrainën në samit, duke shtuar Ukraina po I afrohet NATO-s. Parandalimi dhe mbrojtja do të jenë një tjetër temë e rëndësishme për samitin ton, tha Stoltenberg, duke thënë se NATO është transformuar rrënjësisht gjatë dekadës së fundit, duke përfshirë me 500.000 trupa në gatishmëri të lartë, aftësinë e përmirësuar grupe betejë të gatshme për luftime dhe pranimin e vendeve të reja anëtare. Në samit aleatët duhet të miratojnë një zotim për të forcuar bashkëpunimin industrial të mbrojtjes transatlantike për të rritur prodhimin. Ai shtoi se NATO do të përmirësojë më tej mbrojtjen e raketave balistike me një bazë të re në Poloni. Ai përshëndeti që 23 aleatë tani po shpenzojnë të paktën 2% të prodhimit të brendshëm bruto të tyre për mbrojtjen. Partneritetet globale do të jenë tema e tretë e samitit. Sekretari I përgjithshëm ka ftuar liderët e Australisë, Japonisë, Zelandës së Re dhe Republikës së Koreas në samit për të thelluar më tej bashkëpunimin duke përfshirë mbështetjen për Ukrainën, luftën kibernetike dhe teknologjitë e reja. Sa më afër që aktorët autoritarë të përafrohen, aq më e rëndësishme është që ne të punojmë ngushtë me miqtanë në Indo-Paqësor, tha Stoltenberg, për të cilin ky do të jetë edhe samiti I fundit në drejtim të NATO-s, pasi në samitin e ardhshëm, sekretari I përgjithshëm I NATO-s do të jetë Mark Rutte.